Janë 17 objektivat të miratuara në vitin 2015 nga kombet e bashkuaret të cilësuar si qëlimet të zhvillimit të qëndrueshëm. Sektori bankar Shqiptari ka adoptuar në kuadrin e përgjësit socialet të korporatës, duke që në aktiv në shumë për e tyra. Credence Bank referuar raportit të Shqiptari të bankave për vitin 2015 është bërë pjesë e 10 prej objektivave nga 17 që janë në total, me një kontribut të dukshëm në disa aspekta. Objektivi i parë pa varfëri. Credence Bank bështeti mikrobizneset dhe agrobizneset me produkte dhe shërbimet të përshtatura për to, me qëllim që t'i shërbej më mirë për t'a zhvilluar këtë segment. Objektivi 2. Zero Uri Credence bëshpunoj me grupe bëmjërsia, organizatat të përkushtuara për kujdesin e jetimve dhe fëmive të brektisur, dhe ka bështetur projekte të ndryshme për të ndihmuar në luftën kundër verferis të tila si fshati i fëmive sos, kryshin e kuqë shqiptar, qëndrën sociale Don Bosco, i berat dhe fondacionin fëmijës shqiptar. Objektivi 3. Sigurimi jetës së shëndetshme. Kretin së mështetit 13 spitale dhe shëndra shëndetsore në të gjithë vëndi dhe mori pjesë në organizimin e fushatës së ndërgjësimit të maratonës e jetës dhe fushatave të ndërgjësimit në mështetit të personave me sindromën Down. Objektivi 4. Sigurimi arsimit cilësorë gjithë përfshirës për të gjithë. Mështeti 6 projekte të shkollave filore, universiteteve dhe organizatave të shëshëris civile. Objektivi 5. Arritja e barazis gjinora. Gratë mbajnë apo drejtojnë shumë nga pozicionet kyqa në Bankon Kredins. Banka gjithashtu promovon parimet e biznesit dhe ka sponsorizuar veprimtari sociale që promovojnë rolin e grava. Objektivi 7. Sigurimi energjis për të gjithë. Në vitin 2015, Kredins mështeti konkursin komptar për ide të gjelbërta, i organizuar nga shëqëria civila objektivitet, nëzitja e rritjes ekonomike dhe punës së denjë. Beshkpunoj me institucione lokale dhe shëndrore në Tiran, durës, blorë, në kuadrë të projekteve për përmjërsimin e kushteve të punës të cilat mundësojnë rritjen ekonomike. Objektivi 9. ndërtimi infrastrukturave dhe nëzitja inovacionit. Bështet i gjashtë institucionë në fushën e edukimit, mbrojtjes dhe shëndetsis duke mundësuar paisje, sisteme dhe software. Objektivi 11. qytetet dhe komunitetet shëndrueshme. Kretins Bank bështetin 21 institucione dhe organizata për fshirë këtu 6 bashki. 2 universitete, institucion e shëndrore të arti dhe kulturës, si teatri dhe qëndra kulturore për fëmijët dhe organizatet të shëshërisë civila. Objektivi 17. Fuqizimi mënyrës së vëndjes në zbatim. Kretins bëshpunoj dhe mbështeti me finansim 2 projekte për përmjërsimin e infrastrukturës kompjutarike për institucionet të drecis, pjesit o për të pasur institucionet të efektshme.